me fatosin kryeziun i pari, shoku jem, aktor, muzikant, Sintit i karo. 95-ën, po. Më ka zu një fotografi, në Etiopi të lujtë më shefta së maskëtina. Më shefshin maskëtina në Etiopia. Kishtë në qatë që i zhvillu më kërë. A ta ndoj një sen, shumë sinqirë, tasaj kohës, ha? 95-ën, kur bëshin muzikë, ka qenë Albes, së është ta i venë mo? Albes e emri ka qenë. Lokal. Po, Albesi. Albesi, që është se mojnë menë. Në kërë ishë, për mojnë ishë në menë, dhe më thonë. Që është se mojnë menë. Pasha shpirtin e nonës. A përdo të athirë për nërinë? Sintat. I bushin. Sintat që i kanë stalakat sëtë. Unë e të nëjeri i këmë bo me gojbe të pivave. Që s'ka po stalaka, po? Edhe një faqa shafit bardë dhe një qik tezu, se që të qalën, të mishë. Qështë po, po në gjotë dhe veri këtë drejtë. Po, po të që Sinti edhe në asë. Para një trikatit dhe e poshë, qështë të ljush, kallë. Ka si jo, garatë të gojbe. Që kjo konë shumë interesantë. U veç pak se që jem të e po, pa të në. Unë e këmë bo me asit tesha që i tërshën. Ose me këto që he kurosin. Po e ko gjatë doptat, hapë të zishë, s'këna mbrojnë. Ha? Problemë më mbrojnë, i e ka. Hesh më stani se me virusim dhe ashtu si më të një, kur që t'i ka të vezdit, po. Sa ki venurin? 4-5 e gjysë dvogla. Po t'bin dvogla, po. Pa shamave. Me porosimu shmeve. Ka një zbërrit, halo. Po me porosit është puna e pandemis të lashe. Të lashe, të lashe. A të kanë lakë pak që të betë gjithë të rajon? O, vetja, që ashtë. Edhe, na the bestën. Ćao. Na tak po. Na tak mi grej. E, a dhe bojmë për nëse. Po, po, apo filloj me gjiru, lo shkëm se dhe o vonë. Erion. Mirë brama. Mirë brama, mirë se erdhe. Erion, asë i di, më vjenë mirë. Fajm deri që më këni marë më sa verëzë. Fatos Kryeziu, Fatos Hoxha.